Edhe te kjo pjesa që po quhet partitë e stërvjetruar. PDK-ja është i vetmi subjekt politik që ka bërë vazhdimisht reforma brenda saj. Vazhdimisht ka sjellë frym të re. Ata të cilët sot nuk janë PDK, të stërvjetruarit janë pikërisht në vetvendosje. Pra kanë ikë nga PDK-ja sepse PDK-ja ka pas reforma, nuk kanë arritur mi përballu reformave dhe sot i ki të gjithë në vetvendosje. Pra subjekti keni fjalën. Për shumë figura, nuk besoj që di, kanë qenë edhe deputet, janë deputet, pra kanë qenë antarë të PDK-s, po nga reformat, pra ata të stërvjetruarit sot i ke në vetvendosje. Pra PDK-ja reformave ka bërë që shumë veprimtar të ndershëm të PDK-s të përkundojnë në lëvizje. Absolutisht. Të stërvjetruarit gjithë i ke nga gjallët vjetë për mi. Në kuptim negativ. Që për PDK-n nuk kishte më fort. PDK-ja ka pranuar verdiktin e qytetarëve me 6 me vërtet tetor respektuar. Edhe ka vendosur me dal në opozit në këtë. Ka vendosur me 6 tetor me pranuar verdiktin e reformave. Me dal në opozit. E dini shumë mirë. Po unë dëgjova tash dushmën dëgjoj. Po veç po pa vërtet atë. Një kulturë komunikimit. Me 6 tetor kemi dalë tretit, me një diferencë jo është madhe, por kemi respektu vendimin e qytetarve. PDK-ja, Artan, për dallim prej subjekte të tjera politike, asnjëherë nuk pranon me qenë qeveri kur nuk dele para. Pra ne këtë praktik e kemi tash e 12 vite. Asnjëherë nuk kemi qeveri kur nuk kemi të partë. Kështu që PDK-ja... Përveç në zjedhe të para pas lufte. Po flasë për një periudhë prej pavarësisë të këni. Tash, ne kemi jemi përcaktu, respektojmë vendimet e institucioneve, mbi të gjitha verdiktin e qytetarëve të Republikës së Kosovës, jemi në opozitë, me që e keni rëzuar vetveten, sepse nuk keni pas guzim me qeverisë, pra e keni provokuar një situatë për me ra qeveria, edhe sot, për fat keq, kjo qeveri pandemin e shfrytëzon si mjet për me arritë qëllimin. Kjo është situata në cilën për me shtrim popularitetin në Republikën e Kosovës, dhe pas një periudhe natyrisht me kërkuar zgjedhje.